Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirbërësit. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhallashanuhu, për shënditjet tona më të mira me salate dhe selame. Ja dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe mota kudo që jeni, edhe na shikoni nëpërmjet ekranit të TVBS-s dhe nëpërmjet platformave të tjera, qoftë ato të internetit, IPTV-ve apo edhe platformave të tjera që na shikoni anën mbar botës, ju përshëndesim nga qendra e Prizrenit, nga Shëdërvani, nga xhamia Sinan Pashës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gjithmonë me lutjet më të sinqerta tek i Madhi Zot për pranim të ibadeteve që jemi munduar të bëjmë gjatë kësaj dite të sotshme. Të ndërë të shikues, ashtu siç po bëjmë çdo natë, edhe sonë të do të mundohemi ta trajtojmë një temë mjaft aktuale, një temë për cilën ndoshta shumë pak është folë në media tona. Edhe pse ka nisur departamentet veçanta të themelohen për universitetet, qoftë ai universiteti i Prizrenit, po qoftë edhe universitetin e Prishtinës, po universitete të tjera private, mirë po sërish në mesin e popullatës shumë pak informata kemi rreth kësaj teme. Bëhet fjalë për trashëgimin islamin në Kosovë. Kjo trashëgimi e ruajtur me shekuj, sa ka arritur që në vitet e para luftës, e në veçanti pas përëndrysë osmane, e deri në shërimin e Kosovës në vitin 1999 të ruhet kjo trashëgimi. Sa prej atyre monumenteve historike në vendin tonë, qofshin ato fetare, por edhe të tjera që kanë lidhje me atë kombëtarën, sa kanë arritur të qëndrojnë edhe të mos shkatrohen. Informata të tjera dhe dhëna të tjera më shumë të sonte do të na japin mysafirët tanë të cilët kemi ftuar këtu direkt nga xhamia Sinan Pashës, është pikrisht ai që magjistraturën e ka kryer në këtë lëmi, në Universitetin e Prizrenit, departamentin e trashëgimisë kulturore, kemi hoxhën nderuar Enes Efendi Limani, imam në xhamin dëshmorëve, martirëve në Prizren. Enes Efendi, më s'keni ardhur. Mesojë. Gjithashtu me neve është edhe kryeimami i Këshillit Bashkisë Islame në Prizren, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Më në fëndimi s'keni ardhë. E nëse fëndi, do të trajtojmë një temë që mund të themi është mjaft interesante për shumë teleshikues tanë që duhet të adinë dhe të kenë informata rrëth kësaj teme. Në Kosovën tonë, me atë si përfaqe që kemi, kjo Kosovë, sa është e pasur me asete arkeologike, në veçan ti, me ato që i përkasin trashëgimis islame në vendin tonë. Bismillahirrahmanirrahim. Falemdëruar qofë Zotë i plotë fuqishëm, selamat qofëshin bi Muhammedin alayhi salatu wassalam, bi familjen e ti, bi shokët e ti dhe bi gjithë besim drejtët. Sigurisht se selamat jona dhe për dëgjusit tuaj, të lëshikusit tuaj, anë e kanë të kupëna dëgjojnë, veçanarisht edhe mbi të gjithë juve, këtu qoftë stafi edhe juve, edhe lusë Zotin t'ju shpërblej për ftesën që ma keni bon, edhe në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, kur në mesin e tre njërzve që ju pranohen lutjet, është edhe lutja një agjerusi, unë lutëm për të gjithë të lëshikusit bashkarisht, që Allah Zogjel mi shpërbluj, mja pranu i badetet, edhe juve mja odhonë gjithat mirat e mundshme. Trashëgimia kulturore në Kosovë është një çuditërisht pak njërës e kanë të trajtuar në vetën e tyre, ose pak njës jonë interesue, po që në realitet shpesh herë është bo punë debati, hoqë pse ju muslimant nuk po veni gurët e vorat, e pse nuk po i bojnë, dëmonë, gjithmonë është me ndua që me lonë një shenjë për të ardhmen. E që në fakt, trashëgimia kulturore në Kosovë është jashtë zakonisht në këtë si përfaqe të vogël, është e begatme me shumë lojshmëri. Ajo e para që mundi me thonë, setët e ndryshme arkeologike që neve gjendën në mbrenda Kosovës, shkojnë deri në 6.000 vite për para. Edhe si që është rasti Ulpianës, e cilë është 10 km prej Prishtinës, edhe është një vend i jashtëzakonshëm, edhe që kohët e fundit ka pas intervenime nga CHVB-ja, edhe organizatat të ndryshme ndërkombëtare, e që fatmirësisht është hapur edhe për turistët. Po ashtu e kemi edhe guvën e Vlashnës, e cila është për Prizrenit, 70 km nuk i ka, e që në realitet aty në ajon vizatimet, po thuaj se më të vjetra në të gjithë rajonin. Edhe pak njerës
e din ku është, por në një farë mënyrë edhe mirë që nuk e din ku është, sepse nuk janë marrë masat paraprake për mu rujt ato vizatime. Edhe shpeshherë kur kum hasë me vizitu atë vend, kanë filluar dashakqinjet, ose njerëzit prej shteteve tjera me i domtua edhe me fshinjit e kaluarën tonë. Kështu që ka dhe shumë banime tjera të cilat kërkojnë me u gërmua dhe me dalën pa. Ajo që neve po na intereson është ajo trashëgimi kulturore e cila neve sot e prekim, e shohim, jemi afër saj, sa gjendet në Kosovë, jashtëzakonisht, duke filluar prej objekteve të banimit, duke kaluar në ato religjioze, edhe më pastaj duke kaluar në përkalat të ndryshme, duke kaluar në për shtëpi të pasanikve, e të ndryshme kësaj natyre. Kështu që Kosova nuk është më një vend që një turist mundet me hyjë një orë, mund dalë ose mund dalë dy orë, mirë po është një vend në të cilën një turist mundet me hyjë edhe me pa jashtëzakonisht objekte të mahnitshme, e të cilat vetëm se i kanë dhënë një karakter edhe një rrugë të ndërlidhme midis lindjes edhe perëndimit. Është një rrugë që gërshetohet lindja dhe perëndimi, dhe Kosova është një vend ku gërshetohen pothuajse shumica dërmuese e kulturave të ndryshme, qoftë me objekte religjioze, qoftë me objekte të natyrave të ndryshme që specifikova, kala, rrugë, etj. Andaj Kosova ka këtë fat që me i pas të gjitha këto mrenda vetit. E se fejnë, bom pak më drejt për drejt. Njeve përgjithsi, ndoshta do të flasim edhe për trashëgimin kulturor që ka Kosova, por sonte do të veçohemi pak me trashëgimin islamin në Kosovë. Çka përfshihet në këtë trashëgimi islame? Tash përveç këtyre xhamive që janë ndjetër, për shembull xhamia e Sinanpashës është në 1615, më sa di, ka edhe xhami tjera. Përveç xhamive, çka përfshihet në këtë trashëgimi islam në Kosovë që duhet ketë kujdes çdo person, në veçanti institucionet kushdo të cilat do të qofshin ato pa? Trashëgimia islame është njëra ndër trashëgimit Kosova që e posedon edhe që e ka me mas shumë ti objekte. Brenda vetës, nuk janë vetëm xhamit, janë hamamet, janë qeshmet, janë pazarët e ndryshme, madje ka shkuar medreset, mejtepët, të cilat Kosova edhe sot e kësaj dite i posedon. Edhe përkundër që një pjesë dërmuese e tyre janë shkatruar përgjatë kohës sundimit apo së pushtimit jugoslav, pushtimit serb, më pastaj në pushtimit jugoslav që Kosova e ka pasë për gjatë viteve. Kështu që trashëgimia islame është ajo e cila, unë shpeshherë kum thonë edhe në përmediume tjera kur kum fol për këtë çështje, kum thonë paramenonë në sicilin qytet të Kosovës me hym prej nalt edhe me largue objektet apo me largue trashëgimin islame, me largu xhamiat, me largu hamamat, me largu mejtepët, me largu medresat, llogaritë jemi në Kalasot, edhe po i largojmë krejt këto. Çka do të ngelet? Cila do të ngelet, sahat kullat, qeshmet që janë ndërtue, rrugët besa që janë ndërtue, pazarët që i kemi mrenda qytetit, dhe hamamet që i kemi, të gjitha këto, me i largue, po në Prishtin, me shku për të njëtat, me bo, po në Pej, me shku për të njëtan, po me bo me shku në Gjakov, vetëm me largue gjamine Hadëmagës, ose që njofim popull gjamia Hadumit, në realitet ti, vetëm me keshëm elementin e parë, lullën e parë të qytet ndërtimit në Gjakov, sepse na edhim që gjamia Hadumit është gjamia e parë, ose objekti i parë që ndërtua, e mbra pasaj mëndene e ndërtua dhe shtëpi, të ndërtua qyteti që sot neve e njohim. Për këtë arsye, nuk është vetëm qyteti Gjakovës, shumë qytete në Kosovë, apo qyteza që neve sot i njohim, në realitet piknisjen e kanë pi prej gjamive, ose prej hamameve, që të cilat, kryesisht kur ka shku gjamia është ndërtua paralel me to, edhe hamami është ndërtua dhe dyqanet ndryshme edhe zejtari edhe, është bon një jetë dhe një infrastruktur e mirëqen të cilat neve sot e njohim. Ndodhen që në për emisione kini me dëgjue, kur dojnë minimizu, ose mi te kalu, ose mi largue, ose për arsye që ata i din, me thonë që vallaj infrastruktur nuk ka pas në kalumën që prej vitë, për cilin vit jetë o folë që nuk ka pas infrastruktur, është të qartë, du të mja botë qartë edhe opinionit, që paramenone kur ka hy perandoria osmane, ose kur ka hy islami, kur ka dëpërtua në troje tona, e që në realitet islami ka dëpërtu në troje tona minimumi 100 vjetë për para se me bojë beteja a Kosovës. Gjamin e Mlikës na kemi të vitit 1289, dhe betejën e Kosovës kemi këtë 1389, që islami ka dëpërtu, sidomos në rajonin tonë, ka dëpërtu për një 100 vjetë maherët. Edhe këto janë fakte që i kumë argumentua edhe në paremisionet ndryshme, po kur ti vjen randi edhe herave tjera. Edhe kur ka hynë këtuna, që ka pas në qytetet tona për standardin asaj kohës?
Se neve gjithmonë kur të flasim, mendojmë me për atë kohë mendojmë me mendsinë e ditëve të sotit, jo. Po flasim për 400-500 vjet përpara, kur popullsia ka qenë pothuajse me ngishta e numëruar, shumë e pakët, dhe çka ka pas prizanin atko. Dhe kur on hyn këtu na, mande na ka filluar mundreç infrastruktura rrugore, me çaj sa kanë mujt, kanë filluar mundreç xhamit, kanë filluar mundreç hamamet, kanë filluar mundreç çeshmet e ndryshme dhe prej xhamive të para që është ndërtuar, masi jemi vetëm qytetin e Prizrenit, po marrim xhamia parë, kur është marrë xhamia fushoros, xhamia namazxhahut. Dhe në kret Ballkanin, tu përfshin edhe Turqin, vetëm 5 xhami janë të kësaj natyre, xhami të hapura që i thonë namazxhah. E dy prej tyre janë në Kosovë. Pikrisht janë në rajonin e Prizrenit dhe rajonin e Trevor Sopojes. Njona është në Buzes edhe xhamia namazxhahut. Edhe kretë së fundmi, këto kanë filluar njona prej CHVB-së është ndërtuar, edhe e dyta fatë mirësisht me insistimin e Bashkisë Islame, Këshillit Bashkisë Islame në Prizren, besoj që edhe Orhan Efendia ka qenë në djeni për këtë punë, kur ende atër nuk jem konë qasje studimoze për këtë punë, o konë atër Zhito Prometi nëse zgaboj, ka pas mbulue, jon konë një farë magazinimi, edhe për rrath saj ka pas edhe Voreza, e të cilat këtë janë zhduk ato, është ndërtuar ambulanta kryesore, qendra familjare, mjekësisë qendrës familjare, dhe kanë met një 3-4 voreza që fatkeqësisht sot janë shëndruar në objekta adhurimit të cilat nuk kanë bëjnë me islamin to. Si dhe qoftë, e kuptum pra për këtë ashtimi islame dhe ato objekte që përhyke në këta, sepse shpesh herë njerëzit ndoshta mund edhe t'i ngatrojnë objekte që hynë në këtë trashëgimi islamet që duhet kemi kujdes gjithë, unë thash qofshin si persona, qofshin si institucione, veçanti institucione qëndrore. Orhan Efendi, dihet se Prizreni për herë ka qenë qendër, mund të themi qendër e tërë këtyre troje shqiptare që kemi qenë, që kanë qenë atë kohë për rrethnesh. Edhe para Perandrisë Osmane, por edhe me ardhin Perandrisë Osmane, një farë krye qendre ka qenë Prizreni dhe për herë i janë sillë këtu mund të themi edhe tregtarët, po edhe njerëz të ndryshëm, poste të ndryshme që kanë ardhur. Edhe secili që ka ardhur, ka pa madhështinë që ka ky qytet, ka pa rëndësinë që ka, ka dashur ta lë një vakëf, ka dashur ta lë në një shaj në Prizren. Neve kemi shajat të shumta, qofshin xhamit, po qofshin edhe kemi hamamin, kemi edhe medresin. Tash pak në ipë një pasqyrë të përgjithshme rreth këtyre objekteve të cilat janë ndërtuar që herët, pasi që keni njohëri, keni qenë dhe sekretari Bashkisë Islame në Prizren, keni njohëri për këtë gjana, një pasqyrë të shkurt rreth këtyre objekteve të cilat janë prej atyre më të vjetrave. Bismillahirrahmanirrahim, po përshëndesim edhe mysafirin që kemi mulla Nesin, le të shpresojmë që pak a shumë të diskutojmë, por unë madje për do të isha interesuar që të fokusohemi rreth trashëgimisë islame. Me mujtë në këtë Kosovën do t'ishtë alama mirë, por në një emision ka që shkurëtër, është e pa mundur të vese të flasim shumë gjersisht. Është mirë që të fokusohemi pak edhe në qytetin e Prizrenit, edhe ashtu është emblem e trashëgimisë kulturore, po edhe atyre islame në veçanti në nivel Kosovës. Thjesht është që një loj mostre që përfasan gjithë Kosovën dhe është fytyrë e Kosovës. Po qka është trashëgimia që është më rëndësishmja edhe për shikusit të cilët në shohin, të mos e mendojnë se kur flitet për trashëgimin, mos të shkojnë dërmend se ne jemi duke folur këtu për ndarën e pasurisë prej prindrëve, trashëgimin e pasurisë e kështu në radhë. Jo, në këtu jemi të folë për trashëgimin islame si vlerë arkitektonike, si objekte fetare, hamamet, qeshmet, edhe kjo xhamin këtu ku jemi që është një prej atyre objekteve, madje kryevepër e këtyre objekteve të trashëgimisë kulturore, e që ta deshifrojmë e ta dimë se sa ka rëndësia dhe çfarë rëndësie ka trashëgimia kulturore në përgjithësi, por në këtë rast ne po flasim për ato islame me që edhe natyra e misionit është e tillë. Unë me një fjalë du kështu ta rrumbullaksoj. Mendoj se trashëgimia është një pasqyrë e popullit. Trashëgimia
kulturore është pasqyrë e popullit, që e tregon dukjen e popullit, por nuk ndikon në ato se si do duket populli tani. Në kaluën, ky popull kështu ka qenë. Me këto që kemi ne sot si trashëgimi deri në ditët tona, me këto xhami, me këto hamame, me këto gjitha me qeshme, me fatkesisht, se dhe në pyqin e juj për trashëgimin, mulla Anesi e përmendi xhamin e Mlikës të vitit 1289, apo sa është. Por, në njërën pak ma sistematike, tek ne fillon trashëgimia islame, kështu pak si objekte që kemi edhe që i kemi në dispozicion për t'i pa nga ofër, për t'i preke, për t'i dëshmue, o është pikrisht ajo që e teritorit të Gorës, Dragashit. Nësa këtu të ne në Prizren e kemi xhamin, Karak xhamin, apo namazgjahun, me 21 qershor të vitit 1455, ushtart e perandorisë osmane dislokojnë në këto treva. Por, thuhet që namazgjahi është i vitit 1410, pra, edhe maherat i ndërtuar, ama në vitin 1455 dihet sigurt se ka ekzistuar. Është një prej objekteve që vërtet edhe e ka rujt, fatmirësisht është nxjerrë në sipërfaqe edhe sot pasqyron tamam një objekt të hapur, ashtu siç kanë qenë dikuri në kohë pejgamberit alayhiselam, për shembull xhamin, se njerëzit kur folin për xhamit, mendojnë se edhe në kohë pejgamberit alayhiselam i ndërtu xhamit në këtë formë të dyzerit me kupola, me kujtadi. Amo harran se xhamit kanë qenë atë formë, është mundsu rrëfakimi i një hapsire, sa për me pengu që mos me hi aty kafshët e gjalesat e tjera, tek ma vonë fillon e mbulimi me kube, me këtë formën arkitektonike që sot mund të shohim. Por është një xhami tjetër, edhe unë në këtë fazë po më baraj pak, është një xhami tjetër Suzizerrinit, e vitit 1513. Në atë kohë, Prizreni ka qenë si metropol i Rumelisë, Rumeli ka qenë Ballkani. Prizreni ka qenë epiqendër, nuk ka qenë as Tirana, as Prishtina, Shkupi, e as Shkupi madje deri dikon edhe Shkupi, por Prizreni ka qenë epiqendër e Rumelisë, metropol, dhe natyrisht në vitin 1513 na kemi Suzizerrinin, bile një prej informacioneve që na jep një përfytyrim për fillimet e asaj periudhe të trashëgimisë në hapësirën e Prizrenit këtu, është pikrisht vakufnamja e Suzizerrinit e vitit 1513, po më në ndërkohë është edhe vakufnamja e Mehmet Kuklibeut e vitit 1539, pastaj Tahir Efendi Popovës, ma vonë është defteri më fasal i Sanxhakut Prizrenit i vitit 1590, du tjetë, është ajo faza që në pasqyrohet për trashëgimin islame në kosë, fillet e para kështu ma serioze, ma sistematike. Për shembul, në fund të shekullit të 16, pra 1599, në fund të shekullit 16, Prizreni ka pas 8 xhami dhe 4 medrese. 8 xhami dhe 4 medrese. Pra, ka pas që në atë kohë edhe medrese për edukimin dhe arsimimin e brezave të ri, e që është me rëndësi edhe këto të theksem në ndërkohën. I mas jemi të xhamia Suzizerrinit, ne dim që përmendët edhe ju, është prej xhamive më të lashtë ose më të vjetën shqytin Prizrenit, edhe sot ekziston, janë bërë disa herë renovime, mërmetime nga qendra për ruajtjen të trashëgimisë kulturore këtu
në Kosovës, dohën sa i përket regionit Prizrenit. Por, në të njëjtën kohë, e dim që Xhamia Suzi Zerrinit e ka pasë një bibliotekë të vjetër, në cilën thuhet që ka pasë librat shumëta. Çka u bë me atë bibliotekë? Çka do të bëhet me atë bibliotekë? Vendi e dim që ka një sipërfaqe bukur të madhe Xhamia Suzis. Është e vërtetë? Biblioteka Suzi Zerrinit është prej bibliotekave të para, jo vetëm në Kosovë, po prej bibliotekave të para në rajonin Ballkan. E vit... ndërtuar në të njëjtën kohë, kur është ndërtuar xhamia? Në të njëjtën kohë, pra kompleksi, me ndërtimin e kompleksit të xhamis, në kuadrat të xhamis, ka qenë Kudub Hanja, biblioteka, ka qenë Muallim Hanja, mësonitoria për fëmijët ku i kanë mësu, dhe kanë qenë gjithë ato objekte të tjera shoqëruese. Fatkesisht, edhe pse ka pas përpjekje për rikthimin e kësaj biblioteke, na alo shpresojmë se një ditë do të rikthehet. Është objekti afër xhamis në pjesën veriore apo verilindore. Është aty po një familje prizrenase mban të bllokuar në një farforme të uzurpuar me bekim deri dikon pjesësisht të gjykatës. E që akoma s'po mund të bëjmë një zgjidhje. Domthonë kanë qenë gjykatë. Në gjykatë është zhvillu procese, po fatkesisht në kohën e okupatorit serb, për x arsye, gjykata themelore këtu në Prizren, ja ka dhënë një drejtë që ai me pagu qira pastaj. Ja ka dhënë të drejtën e banimit, por bashkia i same mos e mujtë me nxjerr prej aty. Ai obligohet me pagu qira, por jo bashkia i same nuk mund ta nxjerr prej me largue për me shfryzu me kthy në funksion të origjinës. E sot edhe i njëti problem në përcjell, kështu që urgentisht duhet me vepru që Prizrenit me akthy krenarin, se ajo biblioteka është biblioteka e parë që Prizrenit i jep epitetin e të qenurit, qytet i librit, i edukimit, i bibliotekave, i arsimimit, i lulëzimit shkencës, dijes, kulturës, e ne pikrisht atë objekt sot nuk kemi në gjendje me rikthyer. Dhe zotë që drejtësia të triumfoi, edhe pse ne dimë këtë drejtësinë tonë kosovare, pengesat shumë të pastaj në gjofësia për banat vetë, ndeshëm apo s'ndeshëm, pak me në gjofët atë gjykasën për mes intervenimeve, hiqë Moskovët, po arrim me shtetit me i zhagu procedurët dhe së ta marrë drejtësinë dorë, ndoshta si kur të ishte e lira do të rikthehi me njëherë në funksion ashtu si shka qenë. E nëse fëndi, jemi tek trashëgimia islame në Kosovë. Tash, pa dyshim që objektet të ndryshme fetare kemi ashtu si shpërmendet dhe që luajnë rol të madhë në trashëgimin kulturore përgjithshme në Kosovë. Sa janë të rëndësishme këto objekte fetare në trashëgimin kulturore të Kosovës? Fillimisht, ajo që dumi me kuptua neve dhe të gjithë, impakti apo ndikimi i objekteve fetare në trashëgimin kulturore është pothuaj se mamadhori i trashëgimis islame. Pothuaj se më stonë mamadhori, po pothuaj se mamadhori. Por shpesher kanë dashur me qëllime, ato që specifikovë, ose pa qëllime dhe këto dhe kur kom bisedu me profesor të ndërum që i kom pas e që sot janë pjesë e institucioneve e të cilët ma kanë mësu mu qysh rjedhën kjo sistem, neve kemi pasur probleme që në rastet caktume që trashëgimia kulturore, islame, edhe pse është një mega e madhe, mu barazue me disa sete që nuk ja dim ka qysh ka arë deri këtu, ose kemi endë dyshime ose supozime, e hala ma keqë ndodhë që kur për trashëgimin kulturore ose për trashëgimin objekteve islame, për balë objekteve të religionive tjera, të religionit tjetër, krishterë kryesisht, venë standarde dy fishta. Por marrë një shembol që sot debatohet edhe në për institucionet tona, të kuja të duhet me qenë këto objekte, të kuja duhet me qenë, i kuja është për shembol gjamia, apo kisha, kuja është.
Neve fatkeqësia ma madhe jona o që faktorin ndërkombëtar mbrapa luftës, kishat apo manastirët e ndryshme i ka njoft në UNESCO në kuadrët si kur manastirët të Serbisë. Dhe neve për kundër që kemi një gamë të madhe të trashëgimisë islame, neve nuk në ka njoft. E ka njoft Gjuma Gjamin, apo kishën e Shempremtës, e ka njoft manastirin e Deçanit, e ka njoft Patriarkanën e Pejës, edhe ka njoft manastirin e Graçanicës. E të cilat, kur ti logaritish me këto kënena, kush s'ka njoft hiq. Që kjo e ka vu një hëndek të thell, që në realitet të gjitha, apo themi monumente të popullit, po, atër të popullit du të më konë. E vja u qelim derën krejt, apo themi shpia të Zotit janë. Atër, pse mu privatizua? Ne vja kemi hapë portat, edhe qka ka nën qjelin e Kosovës, janë të Kosovës. Qka do që ka nën qjelin e Kosovës? Tash me fillu me pretendu Italia, për shemëll, ose për andoria Romake, ose Italian me pretendu se Ulpiana, pse e ka ndërtua Romak, to shte Jona, edhe martë mi avu vullën, atat për andoris Bizantine martë me thonë, jo kjo, na, Jona është, tash martë edhe, ku e dyune, sot Turqi që me thonë, e Jona është kjo jo. Këto janë shumica edhe të objekteve, madje edhe xhamia tona që i kemi janë të ndërtuame, edhe përkundër që janë perandorin Osmanë ndërtuesit kur i gjejmë shumica ndërmuese i gjejmë që janë shqiptar. Domthon kanë dhon Sinon Pasha e këto domthon kur bëhet kjo divergjencë ose kur bëhet kjo dallim, edhe kur fillojnë mi dhon kontacione të ndryshme ose kur fillojnë këto më pak e këto më shumë, atëherë më një rend i krijohet një farë parahatie. Ose devimi informacioneve. Për shembull, un ka pas rast kur kum kalu këtu, kum falni namaz, po folin për xhamin e Sinan Pashës, edhe kum dëgjoj një ciceron të cilët janë pa përgatitur, të cilët dëgjojnë për Wikipedia, të cilët vin kot, edhe ka pas turist të ndryshme të vende ndryshme, edhe dyl thoshte gurt me të cilët është ndërtu kjo xhami, janë të kishës në Alcar Dushan. Që është faktikisht i vërtet ky është. Ka mundësi aty këtu më marr diçka ndonjë element edhe i paguat. I rregulluat me dokumentacion dekorativ, po jo krejt. Se kjo absurditet është. Edhe del aja jep këtë informacion të gabuat, del kalon turisti prej këtu edhe del me informacion të gabuat. Këto janë sepse në për libra të ndryshme janë marrë vetëm ato që ata kanë dhasht. Për shembull, sot e kësaj dite Hasan Kaleshin e te kalojnë komplet. E te kalojnë sepse ka qenë ai i pari prej atyre të cilët historinë e komunizmit nuk e ka pranuar. Dhe hajde pitaj kalojmë tash, këto pe te kalojmë. Në realitet ai ka dhënë faktet më interesante, qofshin për xhamin, qoft për kulturën, trashëgiminë kulturore islame, jashtëzakonshëm është. Megjithatë, muslimanët edhe neve të cilët sot mbjetojmë jemi në qiellin e Kosovës, duhemi të qenë jashtëzakonisht krenarë. Për arsye se për kundër që janë bënë insistime të mdhaja për me shkatrua, për me prish, për me dëmtua, për me zhduk, për me i largua prej faqës dhe otë monumentet e trashëgimisë islame, me gjitha ta, me lejnë Allahut Azza wa Jell, ka mbjetua. Njënën prej rasteve, prapo përmendim, asi pozicionin më të mire, perla qytetit, perla Balkanit, o gjamia, si nën Pashës, na mos harrojmë me përmend hoxhën, ma ndimo të emrin Shporta, Haxhi Rustem Shporta. Gjamia si nën Pashës, që tu në qendër që jemi neve, tri herë ka pas tentim shkatërimi total, në zero me qua. Njona në vitin 1915, kër është bo magazin e municionit, për atë arsye dhe Hajati, kër ka shpërthyje, ka flitru Hajati. Mëse në vitin 1920-1925, arkitekti asaj kohë bon planin qysh mu shkatru komplet. Fatmirësisht, Haxhi Rustem Shporta në atë kohë e nxitën një protest dhe e cila del ball pushtusit sërb dhe shpëtohet sot e kësaj dite. Dhe në vitin 1992, Shesheli kur e viziton për herë të parë edhe të fundit Luçi Qurzotit, Kosovën dhe Prizrenin, thot herën tjetër kur vim Prizren, mon që të gjami nuk du me pa. Kjo është ai fakti që e përmendje dhe shpesher, kur është fut pushtu si sërb për 100 vjetë, prej ramjes për andorisë Osmane, edhe që neve, elhamdullaj, mi kujdes me qashtë takat, sa kemi pas për ato 100 vjetë, nuk e ka pas se në ndodhën, jo sërbu ka dash neve me nalon vetëm në për gjamia, jo neve shkolla, këto arsujet e fundit, kohët e fundit që pëdalin në për media, njërës jo relevant me folë për kësi muhabete, ose ndoshtë edhe për qarqet ndryshme, neve në del me që si logari, a dini që për gjatë luftës fundit në Kosovë, minimumi 225 gjami,
pa logarit monumenteve fetare që janë shkatrua me rafsh me tokën. Dhe kjo është një fakt që halë në sy e pushtuzve, e atyre që s'ja dojnë të mirën islamit, atyre që nuk ja dojnë të mirën trashëgimis, për kur gjo tjetër njeri, unë kum pas fatin edhe kum shku kum vizitua dhe manastirin e Deçanit edhe patriarkanën e Pejës, kreti kum pa. Kur hanë diçka që ka arkitektur dhe ku nuk e shosh me fanatizm, nuk e kive problem? Po zatën edhe qëto manastire sot, edhe qëto kisha sot që janë, qysh kanë bjetu, për qëto 500 vjetë, kush i ka rujtë? E nëse fëndi, me të vërtit, ajo që përmendë gjatë luftës 98-99, shkatërimi nbi 250 gjamive, për cilën tem, Bërësia Islame ka bë edhe një liber detajisht, aty monografi, ku përshkruhet shkatërimi, çfarë pjesë shkatru, totalisht shkatru, çka është vjedh, disa dhe janë ndjekur, pra ajo mund gjindet edhe në këtë liber. Por ajo që përmendet, fatmirësisht, këtë 250 xhami sërish janë rikthyer, mund themi që ndoshta asnjës ka mbetur pa u renovu ose rindërtu. Mirë po, Oran Efendi, ajo që po na djeg në herën shpirt, ne vedim, kur ka qenë sistemi komunist dhe ajo periudha e pushtimit sërb, kemi pas edhe shumë xhami tjera, edhe shumë monumente tjera, fetare, islame, këtu në prezidentin tonë, mos flasim tash për qytetet tjera, mbram folëm me mysafirin nga Shkodra, me ftyrën që kishim, edhe për shkatrimin e xhamive atje në periudhën e komunizmit. Mos flasim më për Beograd, ose për Sarajevo, sa xhami kanë qenë, sa kanë mbetë sot. Ajo që po më intereson, në prezent një vedim që ka pas edhe xhami me emër, për shembull e kemi sot minarën e Arasës, që vetëm minarëja ekziston, xhamia nuk është. Ka qenë xhamia Buzagëllëku që i kanë thënë. Ka qenë më pas xhamia ku tash është e vendosur komuna. Janë disa xhami që nuk janë rikthyer. A ka pas tentativa për shembull nga Bërësia Islame që këto xhami të rikthehen sërish, më pas është edhe xhamia në Kala. Në të njëjtën mënyrë janë shkatruar këto xhami nga sistemi komunist, por edhe ai serb. Se tash edhe për teleshikuesit që na shohin, le ta dinë gjithë se pjesa dërmuese e trashëgimisë kulturore në Prizren i përket Bashkisë Islame. Jo vetëm komunitetit musliman, po Bashkisë Islame, është pronar Bashkisë Islame. Xhamit, teqet e ndryshme, edhe ato që janë shkatruar, varrezat e kemi për shembull varrezat e Karabashit që janë të periudhës osmane, nuk janë të turqëve. Të bëjmë një dallim, pa kalim edhe Molla Anesi aty. Nuk janë, këta janë objekte që janë ndërtuar në periudha të ndryshme, por nuk janë të atyre personave, nuk janë të atyre persona, nuk janë të atyre perandorive apo kushdo qoftë që ka kalu këtu pare. Këta janë të këtij vendi, janë të popullit tonë. Edhe varrezat e Karabashit janë të periudhës osmane, por janë të njerëzve tonë, se njerëzit tonë, sikur me thonë varrezat e qytetit të Prizrenit. Mbas 100 vjetë më pretendon diku se po. Është e vërtetë që plot xhami ka qenë një interesim strategjik i pushtuesit serb që ta shkatërrojë trashëgimin islame. Ashtu si që ka ndërtu një narrativ kundër perandorisë osmane me qëllim të caktuar, pra me qëllim që të nxis apo të ndërtoj një logjik anti-islame, anti-perandorisë osmane, po ashtu ka pas një narrativ e një strategji për shkatrimin dhe denigrimin e objekteve islame. Edhe ne shohim se është rënuar shkatru xhamia e Arastës, këtu ku është minarja, ndërsa se ka objektin. Që me drejtë, na e kemi përsërit edhe ma herët, po përsërisim, se është rast eklatant, jo vetëm Kosovë, po dhe në botë. Ku ka metë minarja, e xhamia nuk është. Sa për djeni, ajo kvadratur e minarës është pranë e Bashkisë Islame. Pjesa tjetër është ekspropriu, pa të drejtë, që na presim më u rikthy ajo pranë edhe xhamia më kthy në vendin e vetë. Presim, këta duhet të bënin institucionet e tona, apo duhet të ndërmjerët diçka
për rikthimin në vend të drejtësisë. Po ashtu duhet ta dinë qytetarët se hamami që është një stoli e qytetit Prizrenit është pranë e bashkisë islame të Prizrenit. Hamami Gazi Mehmet Pasha's aty, që është prej në qendër që është ndërtuar diku në vitin 1570 bashkë me xhamin Mehmet e Gazi Mehmet Pasha's në Bajraklis. Momentin nuk palun kur faroli, domthon, po nuk palun, nuk palun, por deri vonë ka qenë shumë funksional, ka qenë vend kur janë mbajt takime të ndryshme, ku janë organizuar apo njerëzit e kanë shfryzu hamamin si një mundësi për pastrim para se të takoshin me njerëzit e rëndësishëm që kanë lënë vetë paraprakisht takime. E ka pas një rol të rëndësishëm. Ju thot hamam Gazi Mehmet Pasha's, a lidhet me xhamin e Gazi Mehmet Pasha's, në atë që i njohim prezantën një bajraklis? Po, pikërisht në çat kohë bile është ndërtu para xhamis Gazi Mehmet Pasha's, sefte është ndërtu hamami, pastaj është ndërtu xhamia. Por e kemi te komuna, si që përmendit edhe ju, është xhamia e Mustafa Pasha's. Edhe është xhamia e hershme që është rënu vonë, njerëzit që në lotë gjallë që e mbajnë mendat xhami, është rënu, është ndërtuar një objekt tjetër, që ka përdje objekti që të ka qenë ma herët. Bankosi. Është xhamia e Budak Hoxhës, që ka qenë te gjukata themelore në Prizren, pasaj një xhami tjetër si quaj ajo xhamia te shkolla mesme teknike. Te shkolla teknike, dhe ajo një xhami e vjetër. Janë rënu, por e përmendët xhamin e Kalas. Pak këtë temë duhet ta trajtojmë se xhamia Kalas është një prej xhamive që akoma me vetë faktit që ekzistojnë themelët e kësaj xhamie në Kalanin e Prizrenit, e pasqyron në mënyrë më ideale atë kulturocidin serb mbi xhamin. Është prej xhamive të hershme. Mas ndërtimit të namazgjahut të stacioni i autobusve që është aty përballë, është xhamia e Kalas që është ndërtuar. Sepse Kalaja ka qenë e banushme. Ka qenë e banushme, ka qenë para ardhes së perandorisë osmane dhe me dislokimin e ushtarëve të perandorisë osmane në hapësirat e Kalas, menjëherë e kanë ndërtuar. Edhe është xheru pasaj Kalaja. Aty është xhamia. Ajo xhami në vitin 1689 është shkatërru prej austriakëve. Ka qenë viti më i tmerrshëm, pa them kështu për Prizrenin, bile nuk dihet që ka pas ndonjëherë më të keq, sepse përveç se luftës ka qenë edhe murtaja fatkeqe që ka shkatruar jashtëzakonisht popullatën. Bile generali Piccolomini, i cili me ushtri kishte ardhur prej Shkupit, Eneo Piccolomini, që ishte me prejardhje italiane, kërë në funksion të ushtrisë austriake, venë këtu në Prizren, bënë shkatrime, e njëre prej atyre shkatrimeve që ka qenë prej tyre, është edhe xhamia Kalas. Është shkatrue deri në themel, por pas 140 vitesh, tek në vitin 1828, vjen Mahmud Pasha Rodulla, edhe e rindërton xhamin. Në vitin 1912, serbët e rënojnë përsëri të njëjtën xhami, ndërsa minaren e xhamis e rënojnë bulgarët në vitin 1917. Serbët e rënojnë objektin, ndërsa bulgarët e rënojnë minaren e xhamis. Edhe sot, kjo xhami është në proces e sipër dhe për gjithë ato teleshikues që na shohin sot, i informojmë se vendimi për refuzimin e kërkesës së bashkisë islame të Prizrenit dhe të qytetarëve të komunës Prizrenit për rikthimin dhe rindërtimin e xhamisë së Kalas është refuzuar nga gjykata Departamenti Administrativ në Prishtinë. Por Instituti i KMM-ja, Instituti i Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, nuk ka ndërmarrë asgjë për ta korrigjuar atë vendim të cilin vetë gjykata ka refuzuar. Dhe tash kjo çështje është në trajtim e sipër në gjykatë, ne kemi ndërmarrë dhe veprime të tjera si Këshilli i Bashkisë Islame i Prizrenit dhe shpresojmë që në këtë vend të vendoset drejtësia, ajo xhami të rikthehet. Unë kam shumë imyt
se ajo pakës dresi ku ka mbet, ka me ekzistu dhe për xhamin e Kalas, me që në atë hapsir jenë rindërtu, jenë rikthy objekte që nuk kanë pasur dësh gjurëm të theksushme, sa i ka xhamia e Kalas, themelët, jenë rikthy e mos rikthehat xhamia e Kalas është përkeqardhe. Dhe ne shohim hapsirën e Kalas, ku të gjitha pothuajse janë konservuar, janë rregulluar, kamet për keqardhje xhamia, hapësira xhamis, që në këtë drejtim është një fajsi direkte për institucionet e Ministrisë së Kulturës. Ata duhet të ndërmarrin dhe të kthejnë një drejtësi të kulturocidit që dikur e kishte bërë Serbia, ta rikthejmë na se kena më këtë mundësi. Nuk kemi kërku si bashkëtit islamve mu falë namaz aty, kemi kërku që ajo të rikthehet mozaikit të Kalas, edhe është kërkesë e qytetarëve. Këto objekte që i kemi, këto objekte janë të qytetarëve, e përmendi Mullanesi Kalimti. Edhe na, kur është kërkesë e qytetarëve, kur është kërkesë direkte, është vullneti tyre, edhe po të moskishtë e gjami hisë në hapsirën e Kalas, do duhet ndërtu një prej fillimit. Qytetarët po dojnë. Këto objekte, ky vend është i qytetarëve, nuk është institucioneve që mund të dirigjojnë në format ndryshme. Inshallah, shpresojmë të kemi Zot dhe lutjet tona janë që t'ju ndihmoj Zoti të arrini këtë drejtësi, drejtësi që duhet vënë në vend dhe jo për ta kërkuar diçka që s'ka qenë, por ajo që ka qenë të kthehet. Sërish duhet të kthehem pak te kompleksi Gazim Mehmet Pashës, se përmendëm tash për këtyre xhamive më të vjetra që janë prezent, qoftë xhamia e Suzis, qoftë ato që janë rënë, edhe xhamia e Beraklis, përmendëm hamame, medrese, përmendëm kalifti, por nuk u ndalëm të ndërim medrese. Me sa di, kompleksi Gazim Mehmet Pashës ka pas edhe medresen aty. Çka u bë me këtë medrese edhe me pjesë tjera që i ka pas për rreth medreseja e Gazim Mehmet Pashës? Më lejo, Mullanes, edhe... Po, masi veç i përmendëm... Ju lumët se bashkëna kompleksin të ueshe ma emblematik, ma kryesor e harrum, leta din qytetarët, se lidhja e Prizrenit, kompleksi i lidhjes e Prizrenit, ka qenë pran e bashkisë islame të Prizrenit, në kuadrë të kompleksit të Gazi Mehmet Pashës. Edhe ajo medreseja aty, është qujt medreseja Gazi Mehmet Pashës, është mbyllë nga regjimi komunist në vitin 1947. Në arbitrare është mbyllë. Ndërsa, ajo shtëpiza, dershane që ka qenë dikuri, bashkë me kompleksin e medresesë Gazi Mehmet Pashës, deri në vitin 1981, kanë qenë pranë e bashkisë islame. Në vitin 1981, në kuadrë të shënimit të 100 vjetore të lidhjes së Prizrenit, pra 1978, në kuadrë të shënimit të 100 vjetore të lidhjes së Prizrenit, i kanë marrë veprimet për ekspropriimin e kësaj hapsire. Dhe në vitin 1981, përfundimisht mbaren gjitha procedurat dhe me një vendim të Kuvendit Komunal të Prizrenit, 1964 metra katror, merën prej bashkisë islame dhe i jepën Kuvendit Komunal të Prizrenit. Dhe më thënë, 90 ari, 64 metra katror. I gjithë kompleksi, sot që ku janë ato reliktet e veshjeve kombëtare që janë të vendosura, që ekspozohen aty prej trevave të ndryshme etnike shqiptare, kretë ajo ka qenë medreseja Gazi Mehmet Pashës. Dershane ka qenë zyre. Alo gjendet porta që e lidhen, do më në gjamine, Gazi Mehmet Pashës edhe medrese. Ashtë ajo dera porta që lidhet me gjamine, ashtë një kompleks, është selija këshidhet bashkisë nëma aty Prizrenit, pra objektet kryesore me cilat sot mburë qyteti Prizrenit, kanë qenë të bashkisë islame. Ashtë lidhja Prizrenit, ashtë hamami, ashtë gjamia e Gazi Mehmet Pashës, ku është mbajtë kuvendi lidhës e Prizrenit, ashtë gjamia Sinan Pashës, ku jemi këtu, ashtë gjamia Emin Pashës, të gjitha.
Dar Zotit që mbi gjitha atë që përmend xhamin e Kalas kthehet në vendin e vet fund-fundit pasi që tha të shkërkisë qytetarëve e dimat peticionin që patën organizuar qytetarët në Prizren mbi 30.000 në shkrime është e drejtë qytetarëve të këtij vendi ku jetojnë. Nëse fëndi, tash e dim që xhamia objektet fetare në përgjithësi dhe xhamia në veçanti edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk e ka luajtur rolin vetëm të namazit, me armë u fal. E dim se pejgamberi aty i ka mësuar shokët e vet, e dim se nga aty janë stërvitur për më shkon në ushtri, e dim që, se aty janë bërë edhe punë të tjera. E ne po na intereson pak se shpesh dëgjojmë kritika, mund të themi, mandej disa mundohen edhe të na ofendojnë, muslimanët themi të ofendojnë. Për gjithë flasim për disa analizë që nuk kanë lezun dhe është afare nga historie, ose janë, mund të themi, të paguar që të flasin të kundërtën e historisë dhe të mundohen të mashtrojnë opinion e gjërë ata që i shohin. Ne vedim që xhamia ka luajt një rol veçant për çështjen kombëtare në vendin tonë, në veçantim vitet e 90-ta, kur okupatori pra i mbylli shkollat, atëherë dëshirojmë dim më shumë pra në këto vitet 90-ta, çfarë roli ka luajt xhamia në Kosovë, por edhe para vitet 90-ta ka patur padyshim pra ato vitet më të vështira kur ka pas Kosova, në vitet 80-ta ata sërish janë kthyer ndoshta në për xhamia. Patjetër. Më lejo vetëm në aspektin profesional të flas të çështja e xhamisë në Kalasë, shpesh herë kam bën në për instanca këta të cilët janë në për institucionet, të cilët ose njeri kom pas profesor të mi, dhe xhamia Kalasë si objekt e ka e vetëmja se kryesisht kur ndreqet ose kur të rindërtohet një objekt, nëse ka supozime, jo e ka pas murin ka gjithë gjonë ose ma të vogullë, ose jo ka pas ka që të ngritur jo ma pak, atër e lojnë që ashtu që shoshtë. Ka supozime. Xhamia Kalasë është interesant, është objekti vetëm që ndoshtë edhe fotografi ka, sa ka qenë lartë. Shumë, nga kemi posedu fotografi. E që është ma kryesoria, se dikush mundet me thonë, neve nuk po rindërtojmë se ndoshta për fundi kësaj, ka ndo një objekt tjetër. Po, kur është një vend shkëmbor, e që xhamia është ndërtu me përmi shkëmb, nuk mundet në shkëmb me pas diçka tjetër. Nëse është vend i butë, thonë, ka mundësi është ndërtu në bi objekt, mirë po ajo është vend shkëmbor dhe është ndërtu. Kështu që çdo supozim të mundshëm e rrezon poshtë. Kanë qenë ato ndërskon sa më të për të atyre që... Sa për me pengue procesin e... Relativizu që është. Kur të jemi të qështja sa ndikojnë objektet, sa kanë ndiku ose sa ndikojnë objektet në ngritjen e vedijës ose në ndim këti popli, medreseja, gjamit, objektet e konfekcionit islam, po folim veç anti, kanë qenë jashtë zakonisht ato që kanë hapë dyrët për gjithë shka. Për të gjitha mundësit, qka ka pas dëshirë që kjo milet edhe që kjo popull, neve si institucion, edhe fort mirë dim se jemi diku 3-4 vjetë hapsin, kanë kini pas fatin me qenë një unu që ka unë kënë pas fatin veç mi u pa juve, kalim për aty pari, edhe ka qenë prej viteve të 90-ta, kur kanë fillu protestat, ne vedim sa herë gjamit i kanë hapë dyrë dhe protestu si gjemë të ri kanë futë në gjami për më smelon me ronë duart pushtuzve, duart policisë që i kanë sakatos, i kanë helmue, gjithë shka i kanë bo. Dhe gjami të ndryshme, unë vetëm po i përmendi kështu shpejt, gjamia sotet që është e Tërzmalës, gjamia Tusuzit, gjamia e medreses vjetër atjena, i kanë hapë dyrët edhe portat, pimat paktave që po më kujtohen në moment, i kanë hapë dhe kanë shërbju si shkollë. Për shembull, rastin e fundit që përmendi edhe zonja Tërmkolli ishte jashtë zakonisht, jashtë çdo kuadrati. Jashtë zakonisht ishte nivel i ullët edhe është marëm i thonë një njeri të cilin ja kemi besuën ndoshta dhe votën të kalume dhe ja kemi besuën dhe shtetin me dale dhe me thonë me konkluzione se me dreseja ka qene vetë mja apur me supozu ma abete koti të cilat janë marë. Nuk është vetëm me dreseja që ka punua. Ka punua dhe gjimnazi Gjef de Doda deri kur e artë rënimi që u shëndrua në katedrale, erëzuan e ndërtuan në katedrale. Që, si komunitet muslimon, neve s'kemi të keqë, po me ra paradoksin se shpesher kur po ndërtuat një gjami, Orhan Efendi, neve na thojnë, as kini tjetër puna, ma mirë me ndresh një shkollë se një gjami. E mirë, kur u pri shkolla që u ndresh katedrale, shka u bo kjo paradoks tash?
Domthon, pa marr parasysh, ne atë këtë punë din ata të cilët e kanë ndërtuar. Po po flas, xhamit kanë qenë të hapura, qoftë edhe kur janë themeluar UÇK-ja. Sa kronika sot po i shëmë për televizion, këtu ka qenë udhëheqësi UÇK-s, Hashim Faqi ka qenë, Agim Çeku ka qenë, Kadri Veseli, këtu kanë marrë armatim, këtu shkau e ka ditë ku me prek. E ka ditë se dhezimja e miletit tonë, popullit tonë, rjath pikrisht për njerëzve të cilët e duan atë dheun e vetë. E që të atë dhe dashuri në kanë mësue nona tonë, ku në kanë quen neve në gjamia, në që me nona nuk jetë u bo vetëm hoqë, kemi dalë zotë këti populli, kemi arrujt në derin këti populli, kemi pas respekt për këtë popull, këtë bukë që ka ungër mëse përmbys, edhe neve që anë e donë e kemi ditë. Po fillojmë prej fillimit, e përmendi lidhjen e prizanit. Sa e kanë minimizue, unë e kum hasin njerës të cilët janë profesional, pa thamë thojza, e të cilët ala me ndojnë se është majtë lidhja prizanit që është të prizanit e volë, ku së mundi mu fut ma shumë se 10 veta. Që në realitet lidhja prizanit ku është majtë? Në gjamine, gazime me të pashës. Edhe të gjithë ata 300 delegatë që aty i kanë majtë kretë, në edhe sepse ka pas game madhe, hajde, hymje, dalje, shkumje, hajde delegacione tjera, kush i ka pritë? Bashkësia Islame ka qenë pritësja kryesore e të gjithë këtyne delegacioneve. Fillët e shtetë ndërtimit edhe të trojeve shqiptare me prek në arterjet kryesore ka qenë Bashkësia Islame e cila i ka dhonë motori kryesor. Madje edhe rilindasit, edhe vetëm e prizani janë konë me drasonë të bre. E tash kur ta logaritim për gjatë periudhës luftës, kur të ta ndalon shkollën që ja ka ndalu, që ka qenë shkolla normale, shkolla ekonomike, edhe tash ti pjaqeli ishtë dhejën, që avi boshti, de facto jeto i shpallë luft direkte armikut. Ju kujtohet fort mirë deklarata viteve 90-ta, kur atër drejtori medresës, e sot miftiu, në internova, kur duhel publikisht edhe tha, në pajtimin e gjaqe, dhe ka ardhë koha, tha mja këthyje, shkallët ndryshe. Ju kujtohet fort mirë. Neve në medrese, apo manin ment, edhe ju, rronë ti kë pas rastin me mdonë edhe mësim. Kështu shkallët e relacioni. Neve në thonin, kemi pas Londën e mbrojtjes. Kemi pas mbrojtje, sepse në kanë mësue që na mu pregadit, ka marrë një kohë që duhet me luftu, duhet me dalë zotë adheut, duhet me rujtë populatën. Po edhe ajetët kuranore që Allah Zogjeli ka zbrit për gjamit, thot e drejte për kujdesis e gjamive është e atyre që besuan, e atyre që fale namazin, e atyre të cilët japin zeqatin dhe ata të cilët i friksohen, Allah ta Zogjel. E tash këtë komoditet edhe këtë drejt, Allah Zogjeli ka ngarku vetëm aty në besimtarve, vetëm ata që i qëndrojnë burash gjamis. Zatën edhe gjennetin, njona prej 7 pikave kur Allah Zogjeli ka mjadhon gjennetin, është një zemër e lidhme për gjamin. Unë e përmenda po maherët kure specifikoj Rane Fendia që tha në kala është ndërtu e sa po kanë hyme, kanë ndërtu gjamin kala dhe specifikoj vë unë thash ka pas banor. Sepse kur nuk ka pretendime muslimant që me ndërtu e gjamia në për maje, në për qyshe, si kur rastisht në ndrysh gjojmë kishzat vogla, në për vende kurin, kalugjere, tjere, tjere. Jo, gjamit edhe objektet fetare dhe infrastruktura në muslimonve kemi gjithë mrenda qytetit. Aty ku jo njerëzit, nësë kemi për reklamacion me bo. Neve kemi se përna duhet objekti. Andaj gjamia, që shko konë gjami, o shëndruhe në shkollë. Bile, ju fort mire dini që të kalumën me hinë gjami, me muzika, me tarabuka, me sene, me bëbët pëterë, së konë, është në kulturën e miletit tonë që gjamin me trajtu një objekt serios. Po neve kuna binke rasti me pasë ndo një shfaqe, nuk o konë vetëm shkolla që nga dalua, ta kanë marë dhe teatrin, ta kanë marë të vishin i bëshin e për gjamia. Ato ndesh kanë ra me parimat islame. Mirë po që, neve kemi thonë regullë bre, se është nevoje domosdoshme për me hecë populata jenë për pare, edhe për me pasë qarkullim. Andaj, edhe sot e në kësaj dite, edhe për të ardhmen, du me pasë qartë edhe populata jenë. Unë e se kumë pasë fatin me qenë pjesë e luftës. Po prej që saj me dreseje, prej që ty në gjamiave, ka ndalë o gjallarë që juve, dyve ju kanë përpara dhe shumë tjerë që janë të nga dëgjue, e të cilët i kanë thonë shka o që ku jemi, hajde bojrëm, që kjo edukat prej që tu ujtë nga ka dalë. Neve nga kanë mësu që ta o gjallarë, se pragun e shpis tonë, fejn tonë, atë dhe unë tonë, miletin tonë, e kemi farzë me rujtë. Andaj, kur s'duhet mu largu prea saj mendësisë edhe mundje jo komod, pse po del një analist atje, jo që se din, a i din, këtë faktet i din, po i ka zhetonat për mbrapa, që ka me folë edhe që ka du të me thonë.
sepse kur del mundohet me injoruar, me te i kaluar, me gjitha ton, komuniteti musliman, me objektet e veta, me angazhimin e vet, për në shtetë ndërtim, e ka bajrakun. Ku të regon kjo mas miri? A kry lufta po, cili hoq, sot është në politik, cili është marrë në politik? Jo, kemi lonë kretë bre, e krytëm që merë në ju, hajtë, ja pashit hajrit. Edhe, kur s'mundet me t'akuzua, as ty se as ke vjetë, as ke bo keq përdorime, as nuk ke dit me udhëheqë, as kur gjonë. Jo, ne jemi të mësuat për medresante, për medreseve, dhe për gjaminve, dhe për ogjallarve, që s'ban me vjetë. Duhet me rujtë qytetin, duhet me dashtë atë dhejun, duhet me dhonë shpirtin bre për atë dhejun. E që to, na kanë mësu që të objekte që na i kemi. E si vendi, kjo emision jytë në Ramazan, karvoni, kalon asë shpeci, janë muhabetet nxitë, janë muhabetet që trajtojmë tema aktuale, tema që ndoshta një pjesë e madhe e popullit gjematit pysin aty këtu. Atëherë sa të bënë dobi një, ma mi le të bëjnë dobi gjithë këta, le të kënë dobi gjithë këta që na shohim. Pra, në veçantë tash në Ramazan, kur jemi pak më shumë i dedikohemi asaj anës shpirtërore, më shumë, po thëmë, jo krejtë komplet, më shumë dedikohemi anës shpirtërore, mundohemi që në këto orë dhe në syfyrë të shfrytëzojmë pra në ibadete, edhe në këto këshilla, nasihate, këto muhabete që i bëjmë pra në karvan. Me të vërtet ishte muhabet i ëmbël, morëm dhëna shumë interesante, qoftë nga ju, si ekspert kësaj fushë që jeni, magistraturën e keni kryer në këtë fushë, po edhe nga Orhan Efendia që ka qenë edhe ish sekretar i Bashkisë Islame dhe gjithë këto gjëra i kanë kaluar për mes duarve të tia, pra jemi me dy persona eminent që i përkasin kësaj lëmije. Ju falënderit, Enes Efendi që ishit sonte me neve, ishte kënaqësi t'ju kemi, shpresojmë të kemi edhe zot që sado pak kemi bërë dobi gjithë tek ta teleshikues që na kanë përcjellë. Isha i nderuar se isha mesin. Zoti ju në rroft, e Zoti ja u dhash këtë mirat, edhe juve Orhan Efendi, edhe si këshill, edhe si institucion i Bashkisë Islame Republikës Kosovës, lutem që të gjitha vakufet, të gjitha monumentet, të gjitha xhamit, të gjitha vendet tuaja edhe tona, të cilat i takojnë institucionit ton, është e rëndë që më ia bëhet çfarë ato duhet më kthyet te vendi i duhur ku janë. Faleminderit, Orhan Efendi. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ashtu siç përmenden misafirët tan sonte në këtë emision, për trashëgimin islame në Kosovë kemi shumë për të folur. Ndoshta nuk kemi fol edhe për ato tregjet që kanë qenë në atë kohë, nuk kemi fol edhe shumë as për medreset të cilat kanë ekzistuar e më pas rushdijet e bibliotekat e ndryshme që kemi pas këtu në Prizren, e mos flasim më për ato trashëgimin kulturore, për të flasim për urat e shtëpit monumentale, gjëra tjera, mi po sonë të munduam të japim hak pra asaj islameve dhe vetëm disa për tyre në qytetin Prizren. Me shpresë do të kemi edhe misione tjera që trajtojmë temat këtila, temat që në interesojnë dhe dëshërojmë të kemi një ori më shumë rrëth këtyre gjërave, qka kemi pas në vendin tonë, ku janë ato, pse nuk rikëthehen, ku janë pengesat, a ka bë bërësi islamë kërkesat që të rikëthehen, gjitha këto sonë të dëgjuam, me shpresë edhe lutje të kemi edhe zotë që edhe ditë e njësër me të agjërojmë, lehtë ashtu si që ishte ditë e sotëshme, ju përshëndes dhe ju dëshiroj një syfrë të këndshëm. Salamu alaikum, rahmetullahi ta'ala, o barakatuh. Faleminderit.